për të parë nga afër mbarvajtjen e kësaj gare, e cila është mbajtur në ambientet e drejtorisë komunale të arsimit, kishte dalur edhe kryetari Shaqir Totaj. Ai e vlersoi të rëndësishme këtë garë, pasi ajo promovon cualitet dhe motivon zonësit, theksoi ai. Kjo është një garë e cila tenton të promovon cualitet edhe tenton të promovon të gjitha ta nxënës të cilët kanë potencial, prandaj edhe organizohet gara fizikoni i ri, ku do të zgjidhen nxënësit më të mirë nga klasa e 9 deri në 12. I vizituam ishin 3 klasë, nxënësit u duken të koncentruar, edhe qëllimi i DKA-s është që përmes iniciimit të kësaj gare, apo të kësaj mënyre të promovimit të dijes në fizik, t'i motivojnë nxënësit më tepër të krijojnë një atmosferë garuese ku ata do të shohin se përmes kësaj mënyre do të vlerësohen. Kemi shqyrtuar edhe mundësinë që të shpërblehen nxënësit më të mirë, edhe besoj që drejtoresha komunale e arsimit do të mirret me këtë çështje dhe do të propozojnë konkretisht vend i parë, vend i dytë, vend i tretë me sa do të shpërblehen, mirë po definitivisht tentojmë që përmes ideve të reja të krijojmë një klim të re, një motivacion të ri edhe një sistem të ri të vlerave që do të promovon kualitet. Drejtoresha arsimit Luljeta Veselaj Guta e tha se pjesë e kësaj gare janë mbi 70 nxënës të përgjedhur nga 22 shkolla të komunës së Prizrenit. DGA ka bërë organizimin dhe mbështetjen e të gjitha shkollave dhe nxënësve për këtë garë. Ne qëndrojmë në mbështetje të secilit nxënës duke pritur sukseset e larta nga ta. Janë 72 nxënës që po marrin pjesë nga 22 shkolla, prej tyre kemi edhe nga komuniteti bosnjak nxënës që po marrin pjesë në këto gara. Është bërë ftesa për të gjitha shkollat në bazë të organizimit. Ne kemi pas një njoftim nështë pak të vanshëm, po mrena këtyre ditëve që kemi marrë njoftimin, kemi marrë gjitha masat e organizimit dhe kemi njoftu të gjitha shkollat. Shkollat kanë bërë përzgjedhje në nxënësve, të gjitha ata që kanë pas dëshirë të jenë pjesë e kësaj gare, e kanë pas mundësin që t'jenë sot këtu. Zyrtari arsimor në DGA në Gjatmaçka e tha se pjesë e kësaj gare komunale janë nxënës të përzgjedhur nga klasat 9, 10, 11 dhe 12 dhe tregoi për arsye të njoftimit të vonshëm për pjesëmarrësit nga shoqata fizikantëve të Kosovës që janë organizatorët kryesor të garës. Këto janë garat e olimpiadës të fizikanëve të ri, të cilin e organizon shoqata e fizikanëve të Republikës Kosovës. Këto gara zhvillohen paraprakisht në shkollë, nxënësit të cilët kanë talent në fizikë marrin pjesë në vend i parë, 2/3 i shkollës merr pjesë edhe në gara komunale. Këto janë gara komunale sot që po mbahen në gjithë Kosovën, jo vetëm në Prizren, në orarin e njëjtë. Marrin pjesë të gjithë nxënësit të vendeve të para, 2-ta, 3-ta, të klasës 9, 10, 11 dhe 12. Gjithse janë 74 nxënës prej 22 shkollave, të cilat kanë marrë pjesë në garat republikane të fizikanëve të ri, edhe garat vetëm sa kanë filluar në këto objekte të DKA-s, por shkak që sot është ditë mësimi dhe në shkolla nuk kemi mund të organizojmë të zhvillohen garat komunale. E saktë. Po, realisht, ne kemi marrë njoftimi qysh ditën e ejte nga shoqata, për shkak të ndryshimit që ka ndodhur në drejtori, po supozoj se emailet dhe njoftimet, për shkak që vitet kaluame nuk kemi qenë pjesë e komisioneve të garave të fizikanëve të rinj, kanë qenë mësimdhënës të shkollave të ndryshme, edhe mendoj se të gjitha ato njoftimet kanë shkuar në ata mësimdhënës, apo të ndoshta edhe nuk e di se ku ka mund të shkojë diku tjetër, nuk kemi pas njoftim. Njoftimi po sa kemi marrë, kemi komunikuar me kryetarin e shoqatës fizikanëve, automatikisht kemi njoftuar me një shkollat dhe kemi kërkuar nga shkollat që nxënës të cilët kanë talent jashtëzakonshëm në lëndën e fizikës të na përfaqësojnë komunën e Prizrenit në garat komunale dhe fitues të garave komunale absolutisht përfaqësojnë Prizrenin në garat republikane që marrin pjesë me datën 27 shkurt në Prishtinë. Nxënësit Tuba Hulaj, Ait Haxhi Ymeri dhe Rona Baliqi thanë se përkundër njoftimit të vonshëm ata janë përgatitur mjaftueshëm për të garë dhe shpresojnë në rezultate të kënaqshme për ata. Ka qenë dyqysh një garë me të vërtet e ngushtshme edhe ku më përgatit s'kemi pas shumë, po me gjithat është shumë mirë që edhe jemi pjesëmarrës, është mirë pjesëmarrja në këtë. Sa duhet, ndoshta edhe jo, por ato që i kemi mësuar, ato janë, imi përgadit të thame të pakten, pak. Qëka të pritin nga kjo garë? Po, nga kjo garë, ndoshta shumë fitim nuk presim,
por ndoshta edhe ndonjë event. Kogja e lumtur shkaku se në shkollën tonë është kogja njerëz që janë për shembull mas fizikës edhe mas lëndëve shkencore dhe u kanë kogja një farë vështirësi për me ardhë krena dhe jam shumë i lumtur se më pëlqen fizika shumë edhe pse jo me për testu vete. Sa jeni përgatitur për këtë garë? Lajmi na ka ardhë vonë që kemi me bo garën, po kemi pas diku përgatitje 2 ditë dhe besoj që është mjaftueshëm. A shpresoni në suksesin të? Po besoj që mund me arrit diku edhe shojmë tash me pa që shumë pytjet e test. Jam e lumtur sa jam ka besu muhe që une me marrë pjesë në gara, po jam edhe pak në stres. Sa jeni përgatitur për këtë garë? Besoj që mjaftueshëm. Sa po i ka dash të bërë një gati? E ku marrë vesh pak si në fund, një ditë. Jam përgatitur për fizikë. Ka fërësit nga të gjithë? Pres një eksperiencë shumë të mirë edhe dhe i kushtu dite që shpi përqen fizika kësajna, po mu përqen fizika se gjithë që është rreth nesh është e lidur me fizikën. Ndryshe, dy nga fituesit e garës për klasat pjesëmarrëse, më pas do të marrin pjesë në garën republikane që do të mbahet në Prishtinë me datë 27 shkurt.